Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te kjo video e re. Mirë se erdhët shqipe te një luj, jo po, te një video ku une i kum do pytje shqipe te mija prej TikTokit. Mu i me thonë prej funcave edhe pse ju edhe prej njerëzve tjerë që më përcilin. Edhe i kum do shqipe do pytje edhe sot kum vendos me ju përgjigj në YouTube. Kështu që shqipe pa unë burku, po vazhdoj me pytjen e parë. Dhe me dhënë shqipe, pytjet ja u qes dikun këtu. Edhe mu një mi ledzu, edhe pytja por ka qenë se i kum zgjellë shqipe do pytje pak ma aden pak ma nice. Pytja por është nga shpoti. A ke qenë i friksuar ose atë ka ordhë more? Kur ja ke filluar për e të por YouTube-ës? Respekte. Respekte edhe për ty shpoti. Mi u kalzu drejt të shqipe erën e por. Dhe më dhonë kejt në fillim kur ja kom njës. First video. Kur ja kom njës ka ordh qysh me thonë morre pu. Amo edhe kum posh di qysh si qysh me thonë kum posh si klet të shqipe adin. Se thosha para me në po dal para 25.000 vetave që i kum posh 25.000 suba. Edhe kum thonë shqipe para me në po dal para 25.000 vetave. Ale normal njëri që ko emocion adin. Por që ato shqipe jëm kon shumë thosha mës po bëj naj gabim ose mës po bëj naj sen që nuk duhet. Tani kom posh shqipe frik pre YouTube-ës. Thosha para me në me bo naj gabim të madh ose me shku kunder regullave të YouTube-ës. Atër ma bon YouTube-ja banet. Ale nuk muj mo me bo video, dhe në që si sen e ku me nu, ama tani tu mësu, tu bo video, tu mësu, e tani mo nuk ka orë mora, dhe në... Okej, shkaj me pytjen tjetër. Dhe më dhonë shqipe këtu, duher ka, njerë ka komentu Gjani, njerë Avdi Berisha, sa vjet i ki, sa vjet i ki. Dhe më dhonë shqipe, unë i kom 23 vjet, edhe në qërshur i bëj 24, me 30 qërshur. Pytja tjetër. Ja s'ki prak. Cili është muaj i joti preferum? Muaj jam i preferum shqipe o janori edhe qershuri. Nuk e di qershuri përshkak që ditlindjen e kom qater. Edhe janori shqipe nuk e di e kom një far leziti se qater është bashkë si ftoft. E unë kom qef shqipe gjithmonë kur të është ftoft jashtë. Unë e me nejtë mrena, adin? Edhe me bo video me këshur na ju mërë. E për që to, diqysh janore shqipe më pëlqen gogja si shumë. Qili këngtor të pëlqen? Qëtë pyqje e kumë prit shqipe prej muti. Muj me thonë e kumë prit gogja prej muti. Hudra. Farë e mërë. Këngtor ja mi preferum u kun Fero. Që unë, muj me thonë shqipe u kun një këngtor që një reper. Ish reper. Që unë e kumë gu shumë edhe për një me. Edhe në qofë se ja kisha nisë mu bon reper. Ispirim ja mi shkon Fero. Në qofë si ja kisha njësë. Amo, alhamdulillah prej Zotit. Zotit e ka dosht edhe e ka udhëzu në rrugën e vetë. Edhe tash më pëlqen aloma shumë, do me thonë, si tip që shu bon. Do me thonë, shqipe, përgjigja përfundimtore është Fero. Ku ke lindur, sa vjet ke që jetën në Gjermani dhe këtë vit sa suba po dënë mi arrit. Kjo pytje ka orë nga King Savio, shqipe. Ku ke lindë? Unë kam lindur në spital, si gjithë Evropë, ajgore. Unë kom lindë në Kosovë, Savio, në qovë se ke pos fjallën, po ku ke lindë? Në qovë se ke dosht me shkryt kur ke lindë, atër kum lindë me 30 qëshorë. Amo, kum lindë në Kosovë, sa vjetë ke që 10 vjetë jetoj në Gjermani, do më thonë jashtë që 10 vjetë, edhe sa suba për dënë mi arrit këtë vitë. Bro, nuk e di, ama muj me thonë shqipe diku 70.000, 80.000, ondra jem normal është dëshira jem këtë vitë mi arrit 100.000, ama nuk e di a muj mi arrit kështu që po thonë shqipe 70, 80.000. Ama ma shumë për 100.000. Që është e ndjen në fillim. Kur ja ke njës YouTube-en, Allah të rrujt. Që është i pa unë një nga editor të unë, do me thonë editori jam edhe i tavlontit. Ashtë gërë gjani farë editori fort.
Alla muni me in TikTok me Lipi bën gogja do video të fort, a, respekte, bro. Unë jam ndje në fillim e ceka dhe maerët, shive. Jam ndje shumë i sikletum, muj me thonë, edhe shumë. Si kur, kur, adin kur njek na i kushu shive për mas, ose kur tjeti tu e bon një sen, si kur në pun ku tje, me t'na i shefi për mikry, adin nuk ko sen ma t'keq. Se tu të shtu pe bëjna i gabim me shefim qet, ose... Që si sene, edhe unë e këm pos një tut që thosha me shku kundër regullave të YouTube-ës, YouTube-ja ma bën ban, edhe mon nuk guxoj me bon video hiq. E tani, unë mundosha çdo sen me bon perfekte, edhe mu duk pak ma profesional, kështu që shqipe, jam di ma shkur të shqip i sikletum shumë, përshëndetum veç në YouTube. YouTube se King je, s'kam fjallë me tonë ma shumë. Ok, të përshëndetim na Suat, ale falem derit shumë. Ok, re, naj er, me naj YouTuber, big respect. E jo, Jasiri. Mas pare përshëndetje, ti ka ke gango vet. ti qen ke gango, lale. E për qatë naj ke bo këtë pytje, nuk i di sa vjet i ki. A, ma shqipe mu rej me naj kanë. Me njerës normal po, ama o gogja ma erët, kur jëm kon pak ma i ri, gjusha pushke, gjusha alti, po me nëj, kur jëm kon shqipe ma i ri po, ku mbo problem, në shkoll, tani jo me kure edhe në Gjermani, pak me Gjermant, ama me nëj youtuber, jo. Ka o punga dhej që aty për mu rej, ama burri e man vetën, ale kështu që nuk jëm rej mas një youtuber, që qërë. A e ki shokin matë ngusht të ullontin. Andri 06, vesh pak shqipe se kur përmendë të emri ti du të mu qu në këmp, du të me lujt venin po shqipe. Dhe me thonë kroj jem idiot, se i përket YouTube-ës edhe mu i me thonë shumë sen e tira, kroj idiot të jem, është të ullontin. Gjithashtu shok jem ma ngusht, vlov jem ma i mirë, shok i jetës, aver, dost, për kejt senet shqipe, mu i me thonë, është king. Edhe nuk e ndroj me kërkon. Ti jap milionat apo vjen më bo shok me mund shqipe. Nuk e ndroj të ullontin me kërkon heq. Dhe më thonë shok tjetës vlo haver dost pik. A ke menduar me postu do një muzik tjetër në këtë kanal. Rimat edhe zonin e kishe për muzik Mike Bloody. Shqipe zonin e nashta nuk e kom për muzik. Amo pasha zotin shqipe për një me, për një me, për rima jëm gogja një far... Mangupi jo po, jëm një far freestyler i fort, dhe më thonë rapper i fort. Edhe besaj që nuk e di na shta vjen ku a e qes, na i muzik. Adin jetës nuk e di, besaj na shta po, na shta jo, na shta... A mundesh me bo një freestyle? Short për shqipët foncat e tu e ndi. Po muj me bo në shqipët se tash në ketë loj ku mi. Unë e jëm baba dhe për freestyle jëm gji. Nuk e di a keni ni. Unë jëm e ndi si edhe rima ti bi. Nuk jëm shumë i shpejt amë me pak rima unë e hi. Nuk kam shqipët që jëm naj fare piri. Amo për një me i kom freestyle atë do më dhën rima ti qes direkt prej trunit. Kur ta shët që për një me pilipin shumë njerës freestyle atë ar qes shqipët nuk kam problem. Vesh vazhdojni me YouTube, respekt, apo të pëlqen puna e YouTuberi. Falem deri qumë mas pori, edhe na kemi me vazhdu deri në pik të funit me vë panik. Edhe normal që më pëlqen ku ta bën një sen me zemë, shqipe normal që të pëlqen, edhe nuk ki qa munol kur, go ku apo Naruto. Qa unë kjo pytje, unë Naruto-n veç e di që ka një shirit, po mdokot një shenj. Amo Goku normal. Nuk kanë shive që unë e shumë ekstrem jam fan si Dragon Ball-et. Amo Goku në du prej svillimit. Ju kum Dragon Balls. Një e kum pos shumë favorit. Edhe një e kum pos shumë e kum urejt. Do më dhëmë nuk i di pse. Amo Goku në shive e kum dosht. Qa te që ja kum njës Dragon Ball-in me pëlqyë, dhe më thoni por ju kon Goku që m'ka i në zemër. Edhe që e kum më rry në synë keqë, e kum posu kon Radiki. Sadiki, se unë i thojshë a Sadik. Qa e shqipë u kon për mu ma i keqë, dhe më thoni që ato isë se kum dosht. Dhe më thoni përgjigja ja më është Goku, që që ja ka njës dita jo të e parë në YouTube. Oke, u zgjova në mëngjes,
pira një kafe, pastaj u kyqa në kompjuter. Po, ma mirë për folin gjuhën teme se edhe gua diçka mu. Unë ja kom nis ditës por shibe një tube, jam kon shumë me siklet. E, vetëm ai që ja ka nis YouTube-s ditën e por e din se që do me thonë, me dol para shumë mi njerëzve. Si kur unë që kum dol para 25.000 njerëzve. Edhe ky kanali ka pos potencial edhe ma iret qipe, se ju e dini që kur ma ka dhon të olontik dhurot, ju nkon 25.600 suba, a moj men alo si kur ditën e por. Edhe normal qipe që ki, qysh me ton ki emocione, se kjo i bjen si me dol para publikut 25.000 vet ato kun aty, janë stadium, ja nuk e di dikun mrena, edhe qipe, para me nëni jo, kur dilni para 25.000 vetave, që shkini me një vetan, vetëm kalzani, adin. Edhe për që ta u kon shumë emocionu se u kon shibe një ditë që nuk më kanë zonë asë gjumë i të menu që me bon për YouTube, a kom ja dol, a kom e po sukses, a më ja kom njës shibe me një farë vetë besimi, që kom e mërin për një me, edhe elhamdulillah. Jena ku jena sot adin. Na jeb një këshill për YouTube, big respect. Këshilla por, e por, kejt e por, nalë që është, over. Në qovë se e bën me zemër, YouTube në Shqipe nuk du të me lën kur. Dhe me thonë, never give up. Nuk du të mu dërzu kur. Pa morë parasysh qëfar komente se kon njerës që ndikuhen prej komenteve negative. Dikush mi thonë lejë YouTube-un si ti sje për YouTube, Elena, din, YouTube-ja ka më me po zemrën luan, zemrën guri. Dhe më dhonë shqipe mja nis, me bon që atë sem që ki qep me arrit, edhe mos më dorzu deri sa ta mërin. Dhe më thonë never give up, është këshilla parë. Edhe këshilla dytë, shqipe është mu kon njeri drejt, be real. Dhe më thonë mu shoqnu me tjertë, se pa morë parasysh na në Kosovë, po foli për Kosovë, edhe në Shqipni, na kishe me supportu njoni tjetrin, youtuberat, të na këshyrin me typ në qofë palivje. Dhe nej se nuk përdu me cik. Amo që ta dy këshilla të kisha dhonë brun në qofë se dënë. Mu konë real, dhe me thonë me nejt me kejtë real, edhe dy ta me po zemrën e luonin, dhe me thonë never give up. Që ta dy atun të kisha dhonë si këshilla. Ndis, dhishta me të pyt, a ke mu marrë me muzikë, se të furta i ke pas rima. A, që kuj njëhti, dhe më thonë ti e ke marrë për gjigjen, pija e preferuar e ndis. Pija jam e preferuar Shqipëo, Red Bulli, edhe janë do pije lemon soda, besen Kosovë, ka qësi, se këtu nuk po gjej, na jarveq, rol, lemon soda edhe Red Bulli shive. BMW Audi Benz, cilat pëlqen ma shumë. A, po, me t'kallzu drejt, Benzin pëlqen ma... Bro, pse po bënë kësi pyqje provokative? Ernest, bro, you know I'm BMW fan. O, unë e du BMW na shive. Nuk jam kundër Audis, se edhe Audiat janë të fort shumë. Nuk jam kundër Benzave shive, se on është një kerë luksus edhe on është një kerë i fort. Ama me BMW, nuk të ndroj as një kerë. Do më thonë lirisht qitë ma lambën e furt për para. Edhe BMW-në sport, e ndi si ka me morë BMW-në. Se me BMW-në nuk të ndrej asë një makinë qipe. Këta du një me shtin kry. Nuk e ndrej me asë një makinë BMW-në. Edhe me ma sho BMW-në dhe kush për një me qortëna. Olki oficial. Shqipe edhe kjo është një youtuber, do me thonë Olki oficial që shpeshini. Edhe kjo është një youtuber, edhe o e ndisë a kime bo një video shumë të qartë, bro që kime na që di. Po, ka me dollë me bo një video të ishtin kishtë atë ngujtë të qkigujen, kështu në veshë në veshë. Edhe të, nuk e dio bro që a kime një video shumë qartë. Amo, po më nuna mi bo video të sa ma të qarta për juve. Edhe mu që ditë, nuk besoj që ditë të njeri, adin, nashta unë mu që ditë, wow, sa shumë ka lezë, amo ju, vetëm qëpë se tutë nuk prejnaj video së rarë, se kështu mu që ditë. Ah, pytja ma me venë, shive, pytja, ali, bi, jënë, 2-2-2, entis, a unë di më njëzve që dojnë me fillu YouTube, se kisha shumë dëshirë. Ha, bro, nashta më kini pon TikTok, nuk po du mi përmen, shive, veç, unë jam një njëri që pak me më thonë e kam një ondër ose po du mu bo youtuber, nuk full me mu dyer.
Dhe më thanë unë të një mëj me njerë. Nuk fol dy herë, të një mëj me njerë. Pa ta përmen as njerë. Që me fort kja, ha? Do më dhonë shqipe, normal që i një mëj, se edhe mu, dikush më ka një mu. Edhe mu, dikush më ka një mu, edhe më ka prun që t'pik ku jam sët. Edhe unë e di që shonë shqipe me pos një ondër, edhe unë e di që shonë me anis, pa kërkon heq. Nej, se unë ja kom njëzë më nkra ta ulontit, ama po me nej, pa ka shumë e di që shonë. Kështu që kom qef me një mu kejt, ve, se e di vet që shonë. Edhe kush ka qef mu bo youtuber, veç i shkru një endisit, edhe unë ka me ju një mu, kujt mu i shqipe. Amo, qaj që e shohë që e bën me zemër. E si ta shohë dikon që po bën video tani mas 5-6 mujve me lonë, tani prap mja njësë, valla, aty shkam që bëj. Orgisi, zemëni. A je mërzitur që ka dekratori i Gokut si ta ulanti. Të rujt zoti, familjen dhe ty. Faleminderit zoti të rujt edhe ty edhe familjen tone, orges. Shqipe, mu kon, që shtojnë ata be real, mu kon real, me kalzu drejt, nuk kanë që e kum njoft shumë atë njëri. Amo, për me morë keq, shqipe më ka orë keq, se kur i shisha do e dite, do më dhënë e dite në TikTok, tu i thonë Goku lanë të mirë këti kreaturit Dragon Ballzit, aden, nuk e di që që kanë editu, amo, shumë u kone qartë. Edhe kur e shisha t'ja bo, bye bye, I miss you, që si sene, edhe pse se kum njof shumë, shqipe aden mu kalim të gëgja. Alun Fortnite, uuu, amar, qa ki thonë. Zdo nat, shqipe, zdo nat. Every night, luj Fortnite. Kush të ka për kraur për apjen e YouTube-it. Goat, the king. S'po di ma qa mi dhono, shqipe. Ky njeri, është ku iniciator që unë kum rrinë sët këtu. Dhe me dhonë që ky njeri, shqipe, është iniciator. Është inspirim, është, s'po di qa me thonë, është king, është arsyja që unë jëmë sëtë ku jëmë. Do me thonë tash, shti një lopësin vetë që do me thonë kjo fjallë. Qfar telefonini ke respekt? Qfar telefoni ke respekt? Samsung e kom S22, ama për momenti nuk e kom këtu se... Ja kum shtin karekusin, do me thonë është të mush. Don John. Nej, se shqipe kjo pedi një është fanpage, një konë shqip vërteti, amo e ka bo qësa e ki ta ulantin, qësa e ki shok ta ulantin, edhe aje dashiru, na jere me ndon një vajzë. Shok e kom ta ulantin prej fëmi mushës 7-8 vjetë, që shtu diçka, do me thonë shqipe ju, gogja i ri e kum një uft, edhe prej që ati momenti, do me thonë një më rrit me ta. Edhe aje dashiru, doshur, ru, na jerë me ndo një vojt. Qa pa të doku më vla unë, zibidi, pa i qitë zol, nuk jam adin. Normal që jam dashuru, o shqipe, se nuk e kom zemrën une. Aj, tajt, adin. Mos mu dashuru. Jam dashuru, o shqipe, po edhe jam gullë gëgja. Erë, që në kështë gjë ma mirë. Po, jam dashuru, si kej. A jem musliman dhe a agjeran. Elhamdulillah shqipe jam musliman edhe agjeroj, për momentin jam tu agjeru. Prej fillimit, dhe më dhonë edhe që tash tu e bo videon, se shpesh po më gjitët guja, për që atom, shqipe, edhe jam tu agjeru, edhe falenderoj zotin për ketë mira që mi ka dhonë. Elhamdulillah që më ka prun ku jam që tu sot. Tani e falenderoj my big brother, dhe më dhonë ta ulontin e din ju ketë. Edhe kështu që po shqipe, edhe jam musliman, elhamdulillah edhe agjeroj. Qa kishe bon nëse ta kishin aku akirat YouTube, kaka. Kaka, me maj aku YouTube-ën akirat, kuku qa ki thon. Qa kisha mujt me bon, qa kisha mujt me bon, i kisha koll me temela ta akirat, nëmër një. Nëmër 2 i kisha që apel YouTube-ës, ju lutë të mash blokoni, ose ju i naren kejtve. Qa kisha bon, i qa bon shumë nervoz, kisha dëru, dhe i risat ma kishin këthuj apelin dhe me thon YouTube-ja. Në që pëse më kishë thonë, e kishë marrë back kanolin, atër kishë aprit, isha bo nervoz, nuk më kishë në zonë gjumin. Ama shqipe kishë aprit, ama mos me ma këthy YouTube-ën, me ma akirot edhe ma me thonë mjerës, ose YouTube-ja përfundoj puna jote, ka... Do të mjanis shqipe kejt pis fillimit, e kuro kanë dita jote ma e lumëtur.
Dita jem ma lunë të rokon shqibe. Kur ja kom nis me YouTube, o kon dita jem e ma lunë tër. Do me thonë, jom kon me siklet, jom kon me stres, ama o kon ma lunë tër. Edhe kur i kom bo 50.000 suba. Edhe njerë jom kon shqibe i lunë tër, kur ja kom qu mesajin YouTube-ës për me mi pranu dhomat e mija. Edhe emrin, se emri ju të kësoj kanolin qipë u kon emr të ulontit. Edhe unë u ka dosh me aplikua po ma pranën YouTube-ja qëtë emra ju. Edhe kur e kum apliku qëtë emr, kur më ka thonë YouTube-ja të kena pranu, jam tranu shqipë për egzimit. Bo vdik, a kemi e shku në Kosovë. Kismet kur të vindë pushimet. Nëse mami jo të takish bon fshinja YouTube-in, a i kishe fshin ma i fur tje vesh vazhdo. LD, o shpare mërë paska. Nëse ma mjem kishton Shqipe edhe pse nuk ndodhë kur, se ma mjem gjithë mu më ka përkrao dhe më ka thonë që fse ki ondër mu boju të berë atër never give up, vazhdo, edhe e ka ditë ma mjem që unë e Shqipe nuk fulli palidhje në YouTube, mas pori, mas dyti nuk bëj sen e palidhje, edhe mas treti thjesht një gamer, adin një me bo gaming, edhe familja jem ka përkro gjith, edhe onshtu më përkro, do më dhonë, nuk e di, nuk muj me paramenu që të më thonë ma më jem fshinje, për që ato nuk e di, nuk kom përgjigje. Cili janë shushimi ju ti preferum King, uri me Ramazan, uri me edhe ty, pse për përmen u shim o vlo që tash, mund gjithë guja ket. Ushimi ju preferum shqipe onshtë shpageta, njo, makarona 2 edhe ushime deti 3 që ta shqipe janë ushimet e mi preferume që si ndrej me ishallah imrejnë 100.000 suba. Amin. Fjalla jote ndesh zotit qyshtajnë ata, ishallah zotit e nin këtë lutjen tone edhe ishallah sa ma shpesh qipe. Falemderit qëmë taulan të jendisi dhe më thonë edhe ky është një fanpage gogja i mirë edhe i bën gogja dhe dita nice. A ishe këthy nëse tu kish fshi akaunti i YouTube-it? Valla shive drejt më kalzu po. Në qëpë se mu kish fshi dhe më thonë ky akaunti i YouTube-it, ata shive isha këthy me gjithë dhunet pis fillimit. Se jo që është let mja njës ketë prej zeros, ama qatë shumë shive që e kam me zemër ketë punë, do me thonë isha këthy prej fillimit. Besoj shqipe se këtu ka qenë pjesa e kësoj videos për sot. Do me thonë i kumë do shqipe do video pak, e po menoj do pytje në këtë video pak ma interesante. Edhe do pytje shqipe më kini bo me këthy atë emocionin e por që ja kumë njës me video. Mirë edhe siklet, ama tash dhije që nuk kom siklet mo, se jam liru shqipe kejtë. Kështu që falemderit kejtëve që mi kini bon këto pytje, falemderit kejtëve që mi kini supportu, falemderit kejtëve shqipe që po ma boni subscribe edhe po më supportoni edhe në TikTok gjithashtu shumë. Zot ju rujt kejtëve shqipe, mos arroni me bon like, subscribe, me call zilan për këta që s'na kanë subscribe. Zot ju rujt kejtëve, respekt edhe dashni, agjerim so ma të letë shqipe edhe shion video tjera.